22 vjeç, ende nuk ka mbaruar studimet e larta, por është gola shënuesja më e mirë në botë për vitin 2018. Kjo është Megi Doçi, vajza e cila luan për vllaznin dhe kombëtaren shqiptare të futbollit, ndërkohë që ka shënuar më shumë se kushdo tjetër në të gjitha kompeticionet në rruzullin tokësor. Me 84 gola, Megi lë pas futbolliste nga vende si Shtetet e Bashkuara, Argentina, Portugalia, Polonia e shumë vende të tjera. Më lumtur ndihem kur promovoi vendin tim dhe Shqipëria të ngrihet sa më lart, si Shqipëria ashtu edhe emrin e vllaznisë. Por sigurisht kjo është një merit e gjithë stafit të vllaznisë dhe ekipit që cilat organizojnë gjithçka që un shënoj. Thëmë vërtetën për këtë studim nuk e kam ditur dhe më thonë fare. Vjetë është bërë për herë të parë dhe dhe më thonë që kam dalë në vend 4, por para i jave u kontaktova nga i person që ka bërë studimin dhe më tha që urime dhe jenë vend parë. Por ndryshe nga bashkë moshatarët e saj, Megi Doçi është e veçantë sepse prej disa vitesh stërvitet me një skuadër djemsh, si kurse është shkëndia U17. Stërvitja me djemë më bën që të lëvizi më shpejt me topin, të japë topat më mirë, edhe çdo top të apres më të fort, si shpirit e dhe më thonë nga djemë gjamë më të shpejt. Futbolla dhe më të fort, edhe normal që përgatitem që me femrat të vakaloj më djemë më fort ndaj tyre. Talentja e cila stërvitet me një skuadër djemësh nuk e mohon dëshirën për të nisur një karrierë jashtë vendit, por studimet e larta si faktor kyç dhe aktivizimi me skuadrën e vllaznisë kanë bërë që ajo të mbetet për të paktën edhe një vit në Shqipëri. Sigurisht që ekziston, por tani për tani jam dhe në shkollë, po marrej studioj Universitetin Sportave, Shkencat Televizjes, dhe këtë vit jam vit fundit master dhe shpresoj ta marroj dhe të shohim për të ardhmen. Trajneri i Shkëndijës U17 Luan Pinari tregon se Megi është një vajzë që stërvitet rregullisht, me disiplinë dhe shumë korrektësi. Sipas Pinarit, futbollistja 22 vjeçare i ka të gjitha mundësitë që të shkëlqej edhe në një eksperiencë jashtë kufive. Ne kemi bërë një pjesë të vogël të meritës së madhe që ka bërë sidomos Megi për futbollin e femrave, por edhe për futbollin shqiptar. Është një vajzë që stërvitet mirë, një vajzë që kërkon të stërvitet gjatë gjithë kohës dhe ne ja kemi dhënë mundësitë sepse e meriton që ajo të stërvitet dhe them që do jetë shembull për të gjitha vajzët, por edhe me këto djemë që ajo stërvitet këtu. Mendoj se ka potencial të luajë jashtë vendit, por për momentin është po vazhdon dhe studimet, ndoshta kjo e ka frenuar disi atë egon e saj për të larguar jashtë, por mendoj që me karakterin, me punën që bën ajo, shumë shpejt do ta shikojmë edhe në një kampionat jashtë Shqipërisë. Bayerni i Mënihut është skuadra e zemrës së Megit, por talentja shkodrane gjen frymëzim dhe motivim pikërisht tek 5 herë fituesi i topit të ardhur, Cristiano Ronaldo. Sigurisht për mua futbolisti më i mirë për mua është Cristiano Ronaldo, është idhulli im, por dhe femër mund të them që është Alex Morgan. Fare absolutisht jam tifoza e Juventusit, të jam me Bayernin. Në fund Megi Doçi, vajza e cila shkruajti faqet e historisë së futbollit shqiptar për femra, por edhe aty botror, ka edhe një apel për të gjithë futbollistet e reja dhe prindërit e tyre. Mendoj si për gjithë prindit dhe për fëmijët e tyre, për ato femra që e kanë pasion këtë sport, t'i lejnë dhe prindit e tyre që t'luajnë sepse ndoshta një ditë edhe ata do ndjehen krenarë siç ndihet familja ime sot për mua.